Ja kur i kthehemi këtu në ditë pas dite dhe do të vazhdojmë në fakt të mbetemi tek sporti. Thonë se nuk është i rëndësishëm rezultati, por pjesëmarrja. Megjithatë, vajza që është ftuar sot në ditë pas dite ka krejt tjetër mendim. Luna Met Hasani, përshëndetje, mirë se erdhe në studion tonë, Luna. Mirësevgjetje dhe faleminderit juve për ftesën. Kërkon të lërë gjurmë në rrugën që nisi dhe pse shumë vajza do të ta konsideronin të vështirë, sepse nuk është dashje thjesht në botën e sportit në fakt, në të cilën ajo u rrit duke dëgjuar dhe duke u përfshirë nga jati, kolegu Dofrim Metasani. Luna nuk do të jetë thjesht një numër, dhe këtë do na e shpjegoj, sepse vjen e diplomuar në nivelin më të lartë të kualifikimit në sport në rang drejtues me Memos. Dhe me njëherë, pyetja ime e parë është, çfarë është Memos? Memos është master ekzekutiv në menaxhimin e organizatave sportive, është niveli më i lartë i studimeve në fushën e sportit, niveli i cili të përcakton automatikisht që të drejtosh një federatë ndërkombëtare apo edhe të jesh ministër i sportit të çfarëdo lloj vendi, të 206 vendeve të cilat i njeh dhe janë anëtarë të Komitetit Olimpik Ndërkombëtar. Po federatë kombëtare, vetëm ndërkombëtare? Natyrisht që kombëtare. E përfshin pra edhe kombëtare. Përpara se të vazhdojmë bisedën tonë, unë do t'ju ftoj të ndjekim një insert për të kuptuar më shumë për të ftuarën tonë dhe pasionin e saj dhe do të flasim në studion tonë. Luna, përveç se të kemi të zojnë, po të kemi dhe të pashme për fatë të mirë. Faleminderit edhe për insertin, ishte një ndër më të bukurit që kam pasur deri tani. Kënaqësia është e jona, një diplomë e Universitetit të Otavës me provimin e atë të Lozanës për certifikuar studimet. Kaq mjafton për të kuptuar rëndësinë, por në fakt, si lindi dëshira për këtë projekt, sepse nuk është kaq tipike që të shohësh një vajzë që të investohet në nivelet më të larta të menaxhimit sportit. E vërtetë, un kam 6 vite që punoj në Komitetin Olimpik Shqiptar dhe natyrisht që kjo nuk erdhi në ditën e parë, pasi duhet të ngjiten shkallët një nga një. Pasi kam kryer fillimisht kursin 3 ditor të administratorëve sportiv për të marrë njohuritë bazë, kam kaluar më tej nivelet një nga një. Para këti master kam kryer dhe kursin europian në menaxhimin e eventeve dhe apo dhe të organizatave sportive, më tej Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, një universitet, Universiteti Ndërkombëtar Olimpik, ta gjitha tyre që duan të jenë pjesë e familjes olimpike dhe këtyre eventeve dhe ofron bursa studimi për të gjithë ato që punojnë në këtë fushë, por duhet të kesh natyrisht një nivel të caktuar njohurisht në familjen olimpike dhe në lëvizjen olimpike që të marrësh pjesë në të. Dhe në 2020 kam përfunduar një master nga Universiteti Rus, Universiteti Ndërkombëtar Olimpik në Soçi, për menaxhimin e eventeve sportive. Aty pastaj nisi dhe dëshira më shumë duke qenë se kam qenë edhe në lojrat olimpike të Tokios në vitin 2021. Por që quhen 2020, po, të vërtetë. Po, të quhen 2020 për shkak të pandemisë, edhe duke e njohur sa më shumë lëvizjen olimpike, duke qenë pjesë çdo ditë e saj, duke punuar për të, duke qenë afër sportistëve, e dashuroj këtë punë. Tjera adrenalinë, edhe është shumë e bukur. Përsisht se dhe përshtatet me natyrën time, kështu që erdi ideja edhe e drejtuesve në atë kod Komitetit Olimpik që unë të aplikoja për këtë bursë. Nuk ishte thënë që të ta fitoja, pas janë 206 shtete, imaginoni sa shumë punon një ska në Komitetet Olimpike, sepse Komiteti jonë është i vogël, por ne flasim për vënde shumë të mdhaja që janë për 100 punon njës në Komitetet Olimpike, ndaj që një numër shumë i madhe aplikantës. Ne edhe më përpare kemi pasur disa aplikime të cilat janë refuzuar për të kuptuar vlerën edhe rëndësinë që jo gjithmonë mund të kalojë. Kjo është hera parë që pranoi një aplikim i tillë apo ka pasur Shqipërinë, jo, kanë qenë drejtues të Komitetit Olimpik, po Stavri Bello dhe kolegu im Kliton Uça, cilët e kanë kryer më herët këtë master. Po janë të pakta njerëz që kanë Shqipërinë. Ka konkurrencë shumë e madhe. Nuk bëhet çdo vit, pra jepet mundësia, për shembull Stavri ka kryer në vitin 96, në mos gaboj. Oho, bëga një herë në disa, një herë në 10-15 vite. Pasi duhet i jepet mundësia të gjithë komiteteve olimpike të tjera që të kenë burime njerëzore të kualifikuara e të denjë për të drejtuar. Pra edhe fakti që je propozuar është deri diku arritje, jo më pastaj që e pranuar dhe që e ke kryer. Kryer aplikimin dhe mendoj e lash shumë fort për të arritur. Nuk mendoj që do ta fitoj, duke qenë se isha edhe në moshë relativisht të re krahasuar me kolegët e mi, por natyrisht që duke vlerësuar ndoshta edhe eksperiencën e gjatë në Komitetin Olimpik edhe arritjet e tjera që unë kisha pasur në këtë fushë, pra nuk do thotë që unë erdha nga hiçi dhe hajtë se po bëj një nivel të tillë të studimeve, kështu që duke ndjekur rrjedhën kronologjike që i kam marrë shkallë pas shkallë, kanë menduar
menduar që ndoshta është edhe denjë që të vazhdojmë më tej. Kanë qenë studime shumë intensive, një vjeçare, të cilat kanë kërkuar nivel shumë thelluar të njohurive. Duhet të shkoje të merje moduli financës, ka qenë ai më i vështiri. Pra, jeni ke hyrë vetë thjesht organizimi i përgjithshëm, edhe detajet e modulit, qeverisja, transparenca, financa, eventet sportive, marketingu, burimet njerëzore, komunikimi. Marketingu digital, në fakt, e kryer një studim kërkim. Pse zgjodhe pikërisht këtë fushë? Unë kam kryer studimet e larta universitare në Tiranë, Universitetit Tiranës për marketing. Kam kryer dhe master shkencor marketing aty, më pas kam punuar një periudhë shkurtër si gazetare, sepse kam si pasion. E më pas e gjeta veten në Komitetin Olimpik, aty ku mbuloja marrëdhënie me ndërkombëtarët dhe me median. Okej. Okay. Duke qenë se i mora gjërat hap pas hapi dhe shkallë pas shkallë, marketingu është një gjë që mua më pëlqen dhe kam kryer studimet. Gazetaria, komunikimi publiku është një gjë që unë dua dhe e kam pasion të trashëguar okay. tani më dhe ishte një kombinim ishte shumë i mirë për të. Si juaj në fakt, ka shumë metasane. Tani është se the dhe ti mundësi për të drejtuar organizata kombëtare dhe ndërkombëtare. Ke vënë syrin në një rrugë? Ende jo. Që do aplikosh për në një vend. Jam në Komitetin Olimpik Shqiptar. Ka shumë organizata, kështu që ne kuptojmë se ku e ke vënë syrin, edhe pa na e thënë ti. Po mund të ketë mund të aplikoje në Shqipëri sepse ajo që ka bër pikërisht Luna, je pasaj mundësinë të shkojë dhe të punojë ekspat pra ose të emërohet në një. Më duhet të pëlqen shumë që organizatë sportive kudo që ti. Femër në krye të disa organizatave shqiptare që kanë. Mos përhapani. Më falni. Po jo, pritshmëritë e tua Luna, Lunada, emri ishte shumë i bukur. E Luna është shkurt. Po Luna është shkurt. Cilat janë në këtë teren? Po e gjëja që është diçka shumë e rrallë. Arsye pse mora guximin dhe ta bëj aplikimin, edhe pa duke ditur që ndoshta më dhe mund të më refuzohet, ka qenë sepse dua të bëj një gjë, të shoh një ndryshim në vendin tim. Nuk dua që të largohem edhe, okay, ta lëm Shqipërinë, se aty është vendi i problemeve, i hallave. Natyrisht nuk ka qenë lehtë edhe për Shqipërinë dhe shqiptarët. Për informacionin tuaj, Shqipëria ende nuk e ka një medalje olimpike, që është për të ardhur keq, pasi kemi 63 vite. Are you sure? Në disiplinat që ekzistojnë akoma, se në peshngritjen e kemi një me shkupje. E me pampurin është kampion bote, po jo medalje olimpike. A ti thonë lërë olimpike? Lërat olimpike, ne nuk kemi medalje. Pse mbulkan kot? Sa ai mbati nga çajo? Ti kuptoni që nuk kemi njerëz që kanë marrë memos apo më ose ka, po nuk diskutoj ky profesori. Jo, është një detaj shumë interesant që un pa u futur në Komitetin Olimpik nuk e dija këtë gjë. Më pas sigurisht duke qënë ma afer familjes olimpike dhe e kuptova, më vjen keq, ne në loret olimpike të Tokio si ishim vetëm 1 kg largë medaljes. Qëfar në pengon, si pas teje? Puna, talenti... Kemi profesionis, kemi kushta... Si është problem, për dhe nga Afrika ka, po kanë fituar medalje olimpike. Ne talente kemi. Sportistët tanë, elitar, aktual, Luisa Gega, Brikencalia, janë sportist, e kanë qërime, janë sportist shumë potencial. Por për fat të keq, nuk e kemi ndoshta akoma të faktorin X që mund të na bëjë të suksesshëm për një medalje olimpike. Pasi investimet në sport në arenën ndërkombëtare janë të jashtëzakonshme. Siç u thash, vetëm në burime njerëzore, në organizatat sportive janë mbi 100 punonjës. Në Komitetin Olimpik ka vetëm 6. Vetëm 6. Okej, këtu e kupton diferencën. Këtu e kupton diferencën. Natyrisht me leadershipin e rinë Komitetin Olimpik janë munduar të bëhen disa ndryshime, kanë ardhur punonjës të rinjë, po bëjmë edhe një projekt për zhvillimin e basketbollit dhe voleybollit në shkollë, që është një iniciativë shumë. Po kemi folur me zotin Ylli këtu në studion ton pikërisht për këtë projekt dhe për hapjen e këtyre palestrave. Është një iniciativë shumë e mirë, por kjo gjë duhet të bëhet edhe për disiplinat e tjera sportive. Që ne të krijojmë talente të reja, se vërtet themi që kemi Luizin, Brikenin, Erkandin, Alban Qirin box, për tisë të tjerë shumë talentuar, por le të themi janë një moshë të konsideruar. E pra, sa shëtë është dhe efekti moshë, pra duhet të fokusohet të kërkojmë ende talentet të reja. Të bëj një pytje dhe në formë sugjerimi. Ka vënde që aplikon një loj strategjie tjetër. Nuk kanë fuqi vetë, ne bëm futbol pa dashje për shumë, që quam një kombëtare në Europian me pjesë më të madhe që nuk ishin rritë fare në Shqipëri, mund të bëni dhe ju. Me Rusin që e provuam që doli kampion. Po pra, që mund marim dikon nga jashtë, a i garon për neve, dhe a i fiton,
Edhe ne më bëjmë medalje. Po, po, ja u arrit. Nuk është kaq e njëjta gjë. Është e njëjta kënaqësi. Thjesht jo, po gjithsesi është qejf që thua se kemi një medalje. Kemi çuar në emrat tan jashtë e kanë fituar në flamurin e. Ne jemi çuar na ikën. Na ikën. Na ikën. Nëse janë disa vende që e kanë bërë këtë, Dubai, ka marrë shumë sportistë të tjerë sepse në Dubai nuk ka ndonjë zhvillim të zakonshëm sportit që kanë marrë medalje për këtë. Është një strategji e sporteve dhe një investim sepse që ta marrësh atë sportist. Ajo e masivizon, ke parasysh atë, jo që masivizon në sport në vendin tënd pasaj. Luna, pas punës, vlerësimeve që ti ke marrë, trajnimeve të bëra, u caktove shef misioni për delegacionin shqiptar në lojrat mesdhetare në Algjeri dhe ato islamike në Turqi. Me që jemi të kualifikimet, të me thënë, nuk është vetëm kjo, me mos apo jo ke shumë kualifikime, dhe si ishte eksperienca si shef misioni në këto dy pjesëmarrje? Ky vit ka qenë shumë i ngjeshur, pasi paralelisht unë po vazhdoj studimet e mia master, dhe askujt nuk e interesonte nëse ti ke për të bërë studim apo ke për të marrë pjesë në lojra, pasi duhet i bëj paralelisht të dyja gjërat. E natyrisht, si një nga punonjësat më me eksperiencë Komitetin Olimpik aktualisht, mu besua nga presidenti Ylli që unë të jem shef e misionit në lojrat e mesdhetare në Algjeri. Fillimisht kur u bën regjistrimet ishin mbi 118 në total persona. Dhe ishte një përgjegjësi goxha e madhe, sa që ishte edhe kënaqësi që kisha emra shumë të mirë sportist me rezultate shumë të mira, që ishte edhe përgjegjësi pasi ke mbi supe organizimin e të gjithë çka. Biletat, uniformat, akomodimin atje, transportin, atje ka probleme të tjera të jashtëzakonshme pastaj që në këtë rast për fat të keq. Nëse fëmijë për të mbajtur në hopa. Vërtet, po sepse atje kërkojnë të dinë ku është transporti, ku është ushqimi, ku është peshorja, sepse ka disa të gjitha. Ka disa kriteri që po lëvizë Instagram nuk hyn dot as në garë. Kështu që ke kanë të mbash edhe në peshë, duhet të kontrollosh hapre sot hapë gojën. Në shkon dhomë dhe kush e di, po kështu kështu e rrep pjekur duhet ti mblidhje se janë pak si në pavarësisht disiplinës, në sport duhet të përtasësh. Në vetvete ka qenë një sfidë, pasi fillimisht vajs, edhe jo shpesh mos të them që kam qenë në mos gaboj, e para që kam qenë shef e misionit për lojrat, e para femër duhet të them, dhe nuk është e lehtë pasi edhe vajzë më rënë në moshë dhe ishte pak e vështirë që të delegoj apo të urdhëroj ndë një trener i cili mund të ishte mbi 50 vjeç edhe ishte pak duhet të dije edhe atë gjuhë në komunikimit ta kishe pak më të veçantë. Se shqiptarët kanë dhe të vështirë të flasë një femër, shumë problem. Ose thonë mirë. U bajo tani të më japi mund të mua. E drejtë, e drejtë. Është një eksperiencë shumë e bukur, si në Algjeri, në Oran, ashtu edhe në Turqi, në lojrat e solidaritetit islamik. Mund të duket kështu pak nga emri, por në fakt ishin 57 shtetet më të fuqishme, përfshirë Arabinë Saudite, Dubai, në shtetet të tjera vendet islamike, të cilët nuk ishte e lehtë që të konkurroje me ta. Natyrisht, për fat mirë, morëm një medalje, medalje argjendi, me mundësinë Selim Kana Bakarov, po ashtu edhe në lojrat mesdhetare, në Algjeri, në morëm medalje. Tre të tilla, Luiza në atletik, medalje ari, Selim Kana Bakarov, medalje ari, po ashtu, në mundje. Morë medalje me Erkan Qërime në peshëngritje dhe medalje tjetër vëndin, medalje bronzi, vëndin e tret me mundësin tjetër Islam Dudaev. Pra, kemi patur rezultate shumë të mira, me gjithë të ti sportin e kene gen, pra që thame dhe pam nga inserti, baba e jo, Dëfrimet Asani, të ka ndihmuar në këtë rrugë, apo të ka thënë që të duhet më babë të meresh me këtë punë, me këta njerës. Se në moderim ti e bëje, e ke bërë shumë mirë dhe mund të bëje pa pik problemi, pa u lodhur shumë, pas të duar ka i shumë. Janë shtuar dhe këtë vajzë që bëjnë moderimin në ti, janë shtuar shumë meren gjitha me sport. Nuk i mungon gjë, se dhe pashme është, nga goja është bibim, pse që problemi do kishtë të vazhdonte? Në fakt, unë jam rritur me sportin dhe kam të gjuar sportin që e vogël në shpi, shpesher babi më mërte në shkallët e palatave të sportit, që të qikonim ndeshet saktuar, a i mund të ishte me mision aty për të prezentuar, apo për të marrë dhe informacionit për të bërë kronikën, intervistat, edhe ne shoqëronim, të vim dhe nëse kemi qef, kështu që jam rritur me sportin. Më pas, ne jemi vetëm tre vajza, dhe nuk kemi një vla, dhe gjithmonë dëshira për të trashëguar atë profesionin e babit, ka qenë gjithmonë ajo që më ka intriguar dhe më shtyrë më shumë që unë të bëjmë pjesë e sportit, bëjmë pjesë e kësaj familjet madhe, por të meritoj vëndin tim, që mos më thonë që Luna është aty se zhvajzë dhe frimit, por të thonë që Luna është aty se meriton. Dhe frimi vetë të ndihmon, të mbështet, apo nuk mere dhe shumë e këtë gjë? E kam mbështetur iniciativën që unë të jem pjesë e Komitetit Olimpik, natyrisht më ka thënë që
shikoj dhe vlerësoj vetë si do ndihesh aty, nuk dua që të ndërhy, sepse duke qenë punojse aty është pak më ndryshe se sa, okay, vajza dëfrimit e sot je një javë, je një muaj, por nuk mund të jesh një vit. Jo, pas 6 vjetësh nuk mund të vajza dëfrimit, tani është dëfrimi babi, është baba i Lunës, kështu. Vende të ndryshuar pak. Lidhje me këtë profesion në sportin apo të tërhequr? Njëra është kam kryer studimet për marrëdhënie ndërkombëtare. Po nipi si është me futbollin? Mirë, e do shumë. I pëlqen shumë topi dhe babi madje sa herë se vjen shpesh te shtëpia jon, kampion i gjyshit, thotë dhe tuta do të bëj futbollist. Po mirë, sa janë shanset për ndonjë pozicion të rëndësishëm duke patur parakësysh kualifikimet që ke marrë? Flas jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë. Ky master le të themi që të hap të gjitha dyert, nëse do, edhe në arenën ndërkombëtare. Dhe prandaj fillova me këtë. Ideja është që në Shqipëri po, por edhe ndërkombëtarisht nëse do të ecësh edhe ke dëshirë, sigurisht që mund të aplikosh edhe të vazhdosh. Komiteti Olimpik Ndërkombëtar ka edhe një politikë shumë të mirë të gjithë përfshirjes, ku së fundmi ka shtuar numrin e punonjësve të tyre, po ashtu edhe shtrirën gjeografike nga vinë këto punonjës. Kjo do t'ishte gol ideali, pra që t'ishte pjesë e Komitetit Olimpik Ndërkombëtar. Aktualisht nuk ka asnjë punonjës nga rajoni Ballkanit. Kjo i bi që është si EBU-ja për televizionet, pra European Broadcasting Union, kjo është... International Broadcasting, pra është international, nuk është European. Kjo është ndërkombëtare, kjo është dhe më e gjerë. Akoma dhe më e gjerë, ka 206 komitete olimpike. Pra, që tashu, ka një strukturë e cila është e përhershme, ose me qëndrojë vazhdimisht, dhe aty ti dhe... Me qëndrë në Lozanë, po. Me Lozanë mund të aplikosh dhe mund të punosh aty. Po në Lozanë gjithashtu janë... Ajo mund të aplikosh çdo njëri nga cili do vend të botës. Puna është, do ketë vende vakante, se këta që janë në Komitet Olimpik e plakën dhe vdesin aty. Po ta vësh. Puna është njëherë që të bëjmë një projekt shumë të mirë për Komitetin Olimpik Shqiptar, pasi unë fal Komitetit Olimpik e mora këtë mundësi studimi, duke qenë pjesë ose punojse e Komitetit Olimpik. Natyrisht, projekti im ishte marketingu digital, sepse dihet që tashmë gjithnjë më shumë po shkojnë drejt digitalizimit. Edhe do t'ishte shumë mirë dhe do t'ishte ideale nësë unë do t'mund të aplikoja këtë projekt në komitetin tim olimpik ku punoj, që gjitha arkivat, gjitha materialet të kthehen tani më digitale. Apo le ta zbatosh një projekti në Shqipëri që ti të kesh mundësi të aplikosh dhe për të vajtur për të punuar atje. Po fillimisht le të bëjmë një ndryshim në Shqipëri, le të vendosim gjërat. Jo, po shkojmë në bashkë të pikë si bëjë Fedora për pjesën e çfarë. Nëse do të doje të bëje një ndryshim në Shqipëri, çfarë mendon se ku duhet investuar kryesisht në përpjekjet që po bën Komiteti Olimpik për të mbështetur punën tuaj? Të gjithë ekipit nuk po e marr individualisht me ty, po me qënë se the pak më parë që është shumë e vështirë dhe duham se jo të kemi një medalje, ku duhen bërë investimet kryesore, pra cilat janë strategjit që ti duke marrë parasysh kualifikimet që ke marrë do të mendoje? Ka disa investime. Fillimisht duhet bëjt një plan strategjik. Se ne themi që duham të shkojmë, do të bëjmë këtë, do bëjmë atë, po nëse ti nuk e një plan strategjik, dhe plan e strategjik ndërtoj duke pasur një analist të mjedisit brëndshëm dhe tjashtëm. Ku jemi? Ku duham të arrim? Dhe si duham të shkojmë aty? Se në vërtet, okej, po bëjmë projekte, por duhet bazohemi në një plan strategjik që dhe nga thot që në nese dhe të marim këtë rezultat. Okej, po investim në infrastrukturë sportive, po qëfar po bëjmë për sportistët? Pra, paralelisht, duhet të bëjmë edhe diçka tjetër. Duhet investim në brezat e rinjë, duhet investim në fusha apo ambjente servitore. Pasi Brikeni, për shumbull, aktualisht servitet në shtërmen. Po jo vetëm Brikeni. Duhet investim më shumë në infrastrukturë, duhet investim më shumë në brezat e rinjë në shkolla. Dhe për ndaj ishte iniciative Komitetit Olimpik që ne të bëjmë për basketbolin dhe volebolin fillimisht projektin, le ta testojmë, po natyrisht një sfidë shumë e madhe janë dhe burimet financiare. Ne këtë vit patëm fatin që të kishim një financim nga shteti, por vitet e tjera, gjithnjë më shumë, duke qenë se dhe në kemi pasur shumë rezultatet të mira. Fondet për sportin, pra nuk janë të mjaftueshme kur vjen puna për t'investuar, se ne i duam kampionët, i mbështesim ata, të trajnojme me ta, por ama nuk marim parasysh kushtet ai shumë të vështira në cilat ata duhet të trajnojnë dhe faktin që duhet të udhëtoj një Shqipëris me shpenzime shumë të mëdhaja për të bërë dhe për të marë, po themi, trajnimin e duhur për të garuar dhe për qënë pjesë e garave të rëndësishme, sepse ndryshe nuk arin të trajtohen. Cilat janë pritshmërit e tua në i teren se këjuni? Pritshmërit për sportin, tua? Personale, kryesisht. Po edhe për sport. Po ti, sigurisht për veten tënde, se sigurisht ke një plan afatgjat me veten, apo jo? Një strategjie, këtë ti për veten tënde, se pas strategjie nuk je.
Deri para se të mbaroj studimet, kjo është strategjia ime vetëm. Tani që mbaroj studimet, që të arrija të mbaroj studimet. Tani që kam mbaruar, ti vësh ato në punë për të vënë në zbatim. Nuk e di ku mundet më gjej ardhmja, nuk e kam menduar kaq shumë, pasi jam edhe një njeri fleksibël, përshtatem, më pëlqen që të shikoj një ndryshim, më pëlqen që të kërkoj për më mirë natyrisht, por duke parë jam një person që jam edhe shumë i lidhur me familjen. Edhe kjo është arsye pse pra për të vajtur në Luzer, ti e ke me 17, atje e zonë se shkon atje dhe po të të ofrojnë një gjë të mirë. Pa, ti njërë të na epet mundësia, pasaj pasaj majnë familje në ndi. Nuk e disi e me kohën, kam një pytje. Pa tjetër. Këtë moment pjesë në financimeve, e përmëndin të gjithë me të drejtë që mungojnë financimet në infrastrukturë dhe asë njërë nuk mbarën, sa më shumë këtë ashtë më mirë është. Si operojnë vëndet e tjera me pjesë në financimeve për Komitetet Olimpike? Nga i vjelin këto para, vetëm nga shteti? Apo kanë dhe mënyra tjera me antë marketingu drejt për drejt duke vendosur? Ka mënyra të tjera, një ndërtosh marketingu, kompanit ndryshme investojnë në Komitetin Olimpik pasi është nivelli më i lartë i përfaqësimit. Ka evente të cilat vetëm Komiteti Olimpik ka të drejtën të dërgojë sportistin, shembulli konkret janë lojrat olimpike. Por, vendet e tjera kanë rezultate, kanë medalje, kanë arritje. Po jo të gjithë, ato vendet që janë si puna jonë që janë pak... Po flasim për vendet e rajonit të Europës, le të themi. Edhe më gjerë, po flas janë në këtë nivel që nuk kanë medalje, me zor shkojnë, nuk kanë financa, si veprojnë? Apo si ne edhe ata i kërkojnë shtetit? Nëse flasim për rajonin, Kosova ka investim shumë herë më të mirë se ne, se ka ligjin e sponsorizimit. Pra, fillimisht rregullatori i parë është ligji. Pse se kanë strategji këtë për shembull? Merrni me ligjin një ndrojë. Po, po, ai është një individ që punon prandaj një institucioni dhe nuk mjafton një individ i vetëm për të marrë strategji personale. Janë strategji që vijnë me institucion, me shtet dhe me ligje. Po mirë, pra mirë, po ja, pra sigurisht se do të bëjmë. Sigurisht, në këtë gjë e kemi lobuar dhe presidenti i Komitetit Olimpik e ka kemi folur në bisedën që kemi bërë dhe në studio me zotin Fidel Ylli, kështu që është një gjë që kërkon shumë punë fakt dhe duhet të jemi realistë tani që me hyrjen e zotit Fidel Ylli në Federatën Shqiptare, e të Komitetin Olimpik Shqiptar, gjërat kanë ndryshuar shumë. Leqinjëri ka marrë një profil njërë, ka një godin të qëndësishme, ku ti mund shkosh edhe të... Ku për herë të parë, pas 30 vite është erdhi presidenti Komitetit Olimpik. Dhe na begenisim e fjallë të tjere. Kështë një dera është hapë. Pra një nga modelet është kjo, pra që të merret drejtpërdrejt nga reklamuesit. Të merret nga reklamuesit, të merret nga sponsor. Po të kemi ligjin e sponsorizimit, ne nuk i mbajmë taksa biznesit dhe biznesi atë pagues se aktualisht nëse një biznes dëshiron të investojë në sport, do investojë pjesën e paras, po do t'i mbajë edhe taksa. Që nuk i lëvërdis fare. Që nuk i lëvërdis fare. Edhe pastaj thotë po për çfarë të investoj ty? Pra fillimisht do të kemi ca rezultate që ky biznesi të afrohet ndaj investitorëve. Dhe pastaj ta bësh kështu. Është bërë gati ky si projekt ligj, është çuar për diskutim në parlament, në çfarë pikë është? Nuk di të them këtë gjë pasi. Për gjëra që jemi kompetent, nuk e themi dot. Për te dëshirës për të menaxhuar sportin, ti vetë pëlqen në i loj sporti, mirësh me në i loj sporti? Unë parë se të futesha në Komitet Olimpik, kam që në angazhuar me volebolin, tani nuk mund të them që kam një sport caktuar, preferuar, pasi duke i parë, më pëlqen të gjitha. Basketbol 3-3 është një ndër sportet më të reja që së fund më po duket se po gjen zbatim edhe në Shqipëri, që mua më pëlqen shumë, edhe është një sport që jashtë po vlerësojt gogja dhe pashë edhe tek lorat që ne ishim, është një disiplinë olimpike, kështu që... 3-3 me një kosh. Shumë e bukur, shumë interesante, dhe është sepse është interesante, dhe është sepse bëhet në jashtë në ambient hapur. Kështu që mund të marrë pjesë kushdo, është me drita, është me muzikë, është tamam një show edhe shumë e bukur. Luna, unë të falenderoj shumë, sepse ti e padyshim një nga të vajzat motivuese për gjithë vajzat që në shohin tani dhe që e limitojnë veten e tyre me disa profesione, duke i patur në mundje, duhet kuptojmë që mundësia në që se e kërkoni është pa fund dhe mund të mbrini në hapat e Lunës, e cila padyshim sot thjesht ka hapur një derë shumë të madhe për karierën e saj në të ardhmen, që mund të jetë në Shqipëri, po ku do e thamë në botë. Falë këmgulljes dhe studimeve tua. Suksese. Faleminderit. Faleminderit që ishëm në. Këmiset ka qëtë këndshme dhe vëmëndin të uaj. Mirë, ne do të shkojmë tani në një hapësirë publicitari, do të rikthehemi në pjesën e tretë, sepse Suada do të jetë gjithmonë për muzikën. Suada ne e zbukuron me tinguj emisionin tonë. Rikthehemi pas pak.